Ekzekutimi i oficerit të krimeve Sajmir Hoxha në Lezhë nga 21 vjeçari Aldi Rama ka ngritur në këmbë gjithë policinë. Policia po ushtron kontrollet me helikopter dhe dron, pasi dyshohet se i riu është shehur në një zonë me bimësi të dendur, jo shumë larg vendit nga ku ka ndodhur ngjarja. Arma e zjarrit me të cilin është kryer krimi ende nuk është gjetur dhe dyshohet se autori e ka atë ende me vete. Sa ka që vlen të theksohet se policia e Lezhës ka shoqëruar në komisariat dy personat të cilët ndodheshin në mjetin tip Volkswagen, ku ishte pasagjer 21 vjeçari Rama. Ata pritet japin detaje të reja për ngjarjen, ndërsa uniformat blu kanë vendosur një shpërblim prej 20.000 eurosh, për cilin do që jep detaje dhe të dhëna në lidhje me vendodhjen e autorit.